Partitë shqiptare dënuan ashpër fjalorin e zyrtarëve të VMRO-DPMNE-së dhe brohoritjet e mbështetësve të kësaj partie para Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Për Bashkimin Demokratik për Integrim të Ali Ahmetit, këto presione nuk ndihmojnë në përmbylljen e krizës politike në vend. Në reagimin me shkrim të kësaj partie thuhet: Presionet propaganduese politike partiake, siç po bëjnë partitë politike maqedonase apo të etnive tjera, nuk e ndihmojnë presionin dhe mbylljen e krizës. Për Lëvizjen Besa, zhargoni i fjalëve që kanë përzgjedhur zyrtarët e VMRO-DPMNE-së në protestën e mbrëmshme nuk çon drejt relaksimit të raporteve ndëretnike, por vetëm i përkeqëson ato. Nga kjo lëvizje përsërisin qëndrimin e saj kundër bashkëpunimit me lidershipin aktual të VMRO-DPMNE-së. Më lejoni të them që kjo gjuhë e urrejtjes së VMRO-s ndaj shqiptarëve, kjo vjellje e vrerit ndaj shqiptarëve nuk i kontribon aspak të mirës në vend, nuk i kontribon aspak marrëdhënieve ndëretnike. Gjykojmë se tensionimi i marrëdhënieve ndëretnike, shkaktimi i tensioneve, i përkeqëson edhe më tej marrëdhëniet ndëretnike dhe tërë këtë tension e vë në funksion të përfitimeve të politikës ditore. Edhe përfaqësuesi i Aleancës për Shqiptarët, Arban Balliu, në deklaratat e fundit të zyrtarëve të VMRO-DPMNE-së sheh nacionalizëm të thellë dhe përjashton çdo lloj bashkëpunimi me këtë subjekt politik. Domethënë këtu kemi deklarata nacionaliste dhe shoveniste, realisht, domethënë që kjo retorikë është përdorur shumë, shumë vite më parë, mos them shumë shekuj. Mirëpo, ka edhe një gjë tjetër, që disa politikanë maqedonas të dalin dhe të deklarohen dhe të kërcënohen me nata të thikave e nata të ndryshme, domethënë ato nata të thikave mund t'u kthehen si bumerang. Domethënë kjo gjë është më se evidente. Dhe sa i përket mundësisë së koalicionimit tonë me parti të tilla, nuk besoj se do kemi një koalicionim të tillë dhe nuk besoj sikur edhe të na i plotësojnë gjitha kushtet për të bë koalicion të mundshëm me VMRO-DPMNE. S'vjen parasysh ajo punë. Nga Partia Demokratike Shqiptare nuk deshën të komentojnë për fjalorin e mbrëmshëm të zyrtarëve të VMRO-DPMNE-së dhe brohoritjeve të mbështetësve para ndërtesës së Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve.